Dy djemtë ish deputetit Tom Dosh janë shpallur në kërkim pasi janë përfshirë në një sherm mbrëmjes së hënës në zonën e ish bllokut ku nuk janë bindur as punonjësve të policisë. James dhe Marcus Dosh, 22 dhe 20 vjeç, janë shpallur në kërkim ndërkohë që është arrestuar truproja e tyre me inicialet L. Ky i fundit akuzohet për veprat penale, goditje për shkak të detyrës, plagosja e lehtë me dashje dhe prishje e qetësisë publike. Mësohet se një nga djemtë ish deputetit është konfliktuar me shtetësin me inicialet RS në një sallon në zonën e ish bllokut. Konflikti konsiderohet banal për një foto në Instagram. Fillimisht dy të rinjtë janë konfliktuar bashkë duke shkëmbyer dhe grushte. Më pas djali i deputetit socialist është larguar për t'u rikthyer së bashku me vëllain dhe truprojen e tyre. Burime policore bëjnë me dije se ato kanë goditur me sende të forta dhe shufër hekur 38 vjeçarin. Ai është larguar nga aty dhe ka lajmëruar forcat e policisë duke kërkuar ndihmë. Menjëherë forcat e policisë kanë mbërritur në vendin e ngjarjes dhe kanë parë të riun të gjakosur. Pas tyre kanë ardhur edhe dy djemtë ish deputetë dhe bodyguardi i tyre ku kanë vijuar ta qellonin 38 vjeçarin. Në këtë moment kanë ndërhyrë dhe polici, por ato kanë goditur edhe punonjësin e policisë dhe janë larguar nga vendi i ngjarjes. Pas marrjes në pyetje dhe të dëshmitarëve të tjerë në sallon, policia ka identifikuar dy djemtë ish deputetit, të cilët i ka shpallur në kërkim, si dhe ka arrestuar bodyguardin. Dy djemtë ish deputetit akuzohen për veprat penale, plagosja e rënd me dashje, goditja për shkak të detyrës, kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik, mosbindja ndaj urdhit të punonjësit të policisë së rendit publik dhe prishja e qetësisë publike e kryer në bashkëpunim.